Mendimi i vlefshëm i qytetarit vjen tani tek ju përmes Vox Pop. Po jo, se s'më nevojitet, jam pensionere. Për shembull, për të kërkuar ndonjë ide. Ndonjë informacion, po vetëm rrallë. A i beson? Pa i kom besu, po po ka do dyshime që po jep informacione të gabuara. Mirë po, megjithatë po më jep diçka. Për mësim ma shumë. A je i sigurt? Po. Ka ra dja, ka ra pe sistemit. A i ndjeni? ChatGPT ja, po jo se e kom kry shkollën, s'u ka vyt naj sen ma shumë. Do të thotë nuk lyp kurgjë tjetër. A mendon që janë sakta informacionet aty? Po nëse i marrim prej krejt Google-it e këtu, menoj që po, se na Google-in e përdorim gjithmonë. GPT-n, a e përdor? Kanjëherë. Për çka më së shumti? Pyetje të ndryshme për... A është e saktë, ajo qëllon? Jo, kanjëherë po, t'jep, t'jep ide. Dje. A i, a i beson? Po. A e din që ka ra dje prej sistemit? Uh, s'e kom besu, amo unë e kom përdor. Për mësime, do të thotë. Çka ke kërku për herë të fundit? Për herë të fundit, për një certifikatë të nxënësve. Do të thotë edhe aty ka arrit edhe aty e ka tregu. Po, aty po. Sot. Çka ke kërku? Diçka më ka vyt për shkollë kështu. A mendon që ia qëllon gjithmonë? Jo, bash gjithmonë. Ku ka qenë rasti ku me ty ka gabu, me mu më ka bo këngëtare? Jo, po nës... Nuk e di kështu bash një moment kur, kur ka gabu, amo shpesh e vrej që po, gabon kështu. Jo, kurrë. Hiç, jeton pa të do me Pa të. Për mësim. Krejt këtë përgjigje ma ka një, pse jo sot? A i besone? Po. Për matematik jo. A ka ndodh ndonjëherë me gabu? Po. Për shembull, matematik. Në mat formula fizikës. Kur e ke përdorë herën? Pro, dje, pardje. Veç pak, tash koordinohemi, se shumë jena bo. Jo, po thone? Unë e prom. Pardje. Unë sot, kanë dy e gjysë. Çka ke kërku? Ka çka kena kërku tash. A është reale gjithçka aty? Është reale. A është e vërtet që është gabim? Po, është e vërtet. Se dikush po thotë që është gjithçka reale. Jo, nuk është reale, se shumicën e kohës që i kom përdor, më kanë dalë shumica domethënë gabim. Kur i kom provu me tjerat, ato janë konë domethënë shumica saktë, e ChatGPT ka çu krejt tjetër diçka. Me shkru emrin edhe mbiemrin tënd, çka të qet? Kush je? A ke provu? Jo, s'e kam provu. A ki rrjet? Po. A mund ta provojmë bashk? Po. Mu më del këngëtare, do me thonë. Veç pak të special. Se ka pas rami e djarë. Nuk pa ta gjetë, domethënë, informacion për që. Nuk ka informacion. Kë fitoj. Po, kë A na lejohet edhe neve me ditë temën të paktën? Është, A është diçka më? s'ban mu fol, në kamerë. Ti aplikacione. Po, po, i besoj. Po për ty? U ko një farë ndihme për një video lojë, një farë guide, që me thonë, edhe besoj që i besoj se ato, ajo i vetë i merr informatet prej internetit dhe prej sourceve njerëzore. Dje ka ra sistemi, a e keni ndit? Po, po, një tre, një 4-5 herë kam provu, po s'mbajke, tani ka, ka sot vëndresh. A mujte me jetu pa to? Po, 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 kena jetu një 10 vjet pa ato.